Shqipëria ka shpjeguar votën e saj përmes ambasadorit Ferit Hoxha në mbledhjen e Këshillit Sigurimit për situatën në Lindjen e Mesme, përfshirë dhe çështjen palestineze, ndërsa ka dënuar krimet e Hamasit si të pajustifikueshme dhe të papranueshme. Ambasadori shqiptar është shprehur se shkaktarët nuk përfaqësojnë asnjë komb apo fe dhe nuk mbështesin e nuk mund të mbështesin asnjë kauzë. Shqipëria e njeh shpërsin dhe urgjencën e situatës në terren. Ne e njohim nevojën e Këshillit të reagojë dhe të veprojë në përmbushjen e përgjegjësisë së tij thelbësore. Ndërsa pranon nevojën e ndërhyrjes, Shqipëria ka deklaruar se kjo ndërhyrje duhet jetë e plotë dhe e drejtuar për zgjidhjen e problemit. Ne abstenuam sepse teksti propozuar nuk arriti të paraqisë tablon e plotë dhe të përfshinte elementat thelbësor për çështje thelbësore. Ne mbetemi me shpresë se ka vend për të vazhduar të mbetemi të angazhuar në mënyrë aktive, me shpresën për të përdorur në rastin më të mirë kohën dhe energjitë tona për të bashkuar për të përgjigjur nevojave të shumta urgjente në terren. Shqipëria ka tërhequr vëmendjen për faktin se situata kritike nuk lejon konkurrencë mes teksteve apo protagonizëm mes shteteve anëtare të Këshillit Sigurimit, por diplomacia aktive nga aktorët rajonal dhe ndërkombëtar. Defend itself.